Jeni pro apo kundër operacioneve plastike tek femrat? E jam kundër këtyre. Përse? Njeri është i krejës e bukur, s'ka nevoj për... Po në qëse nuk e bukur? Me arrira është, me arrira. Po, bukuria është relative, nuk është absolute. Valë nga që kanë dhe vështimi shikoll. Po në qëse një femër ka bërë buzët, qëfar opinioni keni ju për atë femër? Nuk është ndaluar e bëjë së dojë, po... Nuk... Ju vete para gjukon? Ja, para gjukon, po... Nuk më lukëm normale, po... është për parëgjikuar gjithë kush. Pro. Se pro? Po që është gjithë estetika ju. Kile është ajo pjesë e trupi që ju pëlqen më shumë që ose një femër e ka të bërë? E ka të bërë bjusët. Je pro apo kundër operacioneve plastike tek femrat? Kundër. Përse? Përse nuk i bën mirë, tani. Më mirë originale. Në që se ajo ka një nevojë për shumë? Nuk ka gjok, ose nuk ka bukë. Operacion plastik, kot. Po që se nuk... Nuk ime për operacion plastik, ose gjyshe tona. Ta që gjithë femrat ashtë i bëjnë operacion plastike për të dukur të bukra. Po ka një nevoja jo për shumë? Po qa nevoja është kot të buri dhe o të aman të keqen me gjithë të budalike. Po që se nuk ka gjok, sa jo ose bukë? Po le mos kete gjok, bol që i bo kalamoj. Se për ka i duhet femra? Po qa duhet e për të ketë gjok, se? Që të gjok, sine? Bukurin. Po për ajo të ndjet mirë me veten. Po le mos ndjet edhe mirë me veten, ka shumë femra që s'kan gjoks apo edhe. Nuk është se duhet të kenë të gjitha gjoks. Varet nga raca. Po të pasme. Të pasme të. Pa. Si u bë kanë pasme? Po mi më bojnë edhe të pasme të po doni. Çfarë po bojnë tash? Operacionet plastike nuk kanë ndonjë vlerë se ajo është një provokim që do me të rrejtë dikë. Po e mirë është të rishë naturale si që ka dhënë Zoti, se e robi të rishët edhe ku je naturale. Unë burin ti me kam të rishë deri këtu me golfa dhe e thjeshtë. Edhe është më e mirë thjesia se sa kjo që me ndoni ju. Ana o themi një i përgjigjën pyqet që thotë kjo. Më mirë të rishë naturale se duke po gjoksen me sa sfort, duke po me shëringa, po me duke trash buzët me gjilpëra, është i gjoqa, nesa e gjilpëra, nëse e gjithë përra që do bështi në buzë, apo në gjoks, apo në bythë, ajo do të shfaqe kancer, edhe vetë vetë ju të shpivet një smunje. Në që ose një femër nuk ka gjoks, ose të pasme, ose... Ta që ashtu të kalën zoti, ashtu të rishë, i thë burit, nuk ka më djali dashur, së të pëgjeva gjenë tjetërin. Në zë thot gjoja se s'ke gjoks e në nuk do të mojë dikush tjetër. Ashtu të ka përqy natyra, ashtu ka da zoti me të bashu ja ba. Edhe unë tashi, unë du me i heq fare, për qatë bez miqen. Du me i heq, du me i heq. Qfar do me heq? Këto për para që kemi në gjithë goca. Balkondajtin do me heq. Unë i kam ta manë, he, për modele. Po që di bësh, balkondajtin nuk shemet. Da shumë minat që të shemet, pa nuk shëshohet. Do që të milen vend, do t'i maja shësis. Nuk duhet të bëhen fare, ndryrje plastike. Përse? Po sepse kirurgjisi i ka ardhur fundi, ka del jashtë mode kirurgjia. Për shembull, një dietë shkëlqyer për bukuri është ngërnia 3-4 vezëve çdo ditë, vezë të skuqura. Të zjera si duash. Çfarë efekti të japin vezë? Tonifikojnë lëkurën, ndryshojnë plastikën, mimikën e fytyrës e të gjithë trupit. Nëse një femër ka probleme për shembull me hundën, me veshë, gjën, që se të më pastaj rudimente ose atavizma ose shtesa, do më të gjera të tepërta, përshumë një kocka tepërt në undë, ajo është tjetër gjë pastaj. Po prap jam kundër kirurgjisë, pse? Qa ka e një undë ashtu që tjetë, përshumë, unë i quaj undë si shqiponjë, nuk është gjë shumë tua. Pastaj nuk shajt unda njëri, ju, pse të shajt tjetërin? Ju të doni të bëjnë një gjë dhe vetja? Jo, asë njerë kur. Ja. Do atë jem kështu si që më ka bërë zoti. Po për trendin e ri të fryrjes e buzva, çfarë mendimi keni? Gjo, jam dakord me buzët e fryra, apo unë kam pasur një shoqen time, ajo luajnë të buzët shpesh me të kuq gjatë gjithë ditës, në lëpinte, më falë se pa bëjë si kash. Gjimnastik, lëviste buzët, bashkon dhe një ma tjetër në i lëviste, e u trashën buzët shumë bukë, ajo bënë seksi, se buzët trashën seksi. Mua përqen peli olë të femrat. Mirë kanë dalë, nuk kanë dalë keqë. Besa ime e ka bërë për shembull në Greqi, më ka pëlqyer. Çfarë ka bërë? Ka bërë buzën. Edhe hundën. Ja jeni pronë bërjes? Po, normal. Unë mendoj se ajo e bukur është një mollë natyrale. Ah, kur e kafshëm, sa e këndshme është. Kur bëhet artificiale, o zot.
janë këto të modifikuara gjenetikisht i ke parë, që bëhet? Në që ose femra ka nevoj? Për shumbull nuk ka gjoks, ose nuk ka buz, ose të pasme. Po mirë, ajo nuk nalohet, sepse ta kanë shije në tyre, po disa bëhen për të qeshu. Kjo shije, shije, bota pse është e bukur? Sepse ka mendime të ndryshme, ka ide të ndryshme, konceptime të ndryshme. Pra një femër të bërë ju do i thoshit jo? Shumë, shumë. Unë nuk jam për artificiale, me pëlqenë naturalja. Të kuptej, të kuptej. Për bukuri i bëhen. Kanë pëlqimin e vetë, jo tonin. Pëlqenë vetë? Nuk më pëlqenë. Se? Duhë originale, natyrore. Në që ose bëhen, më mirë, gjoksi apo të pasme? Shiko, mendje, shije, shije është kjo punë, dhe nuk e qatë për. Për mua e është originale zotit, të shëmtosh ftyrën originale në tante me një plastike. Mbaj atë që të ka dhënë zotit. Në që ose femra ka nevoj? Nevoja ka shumë femra, por varë se qëfarë nevoje ka, që kjo plastike më shumë të dëmton se sa të zbukurë. Ja e zëm se ka gjoksin e vogël ose nuk ka burë. A, ke gjoksin e vogël, unë ditë themë dhe kajqë. Shumë meshku e preferon gjoksin e vogël, jetë madhen. Unë për vendime e preferon kështu si qërë. Po buzët? E buzët unë i preferon originale, si qike. Po të pasme? Edhe të pasme i du shu originale, nuk i du falso. Jam kundër. Pse? Për vete nuk më pëlqen, pare. Ka në një pjesë të trupe që kur një femër e ka të bërë të pëlqen? Jo. Pra në që ose një gosë të pëlqen, po ka buzë të bërë, ati i thua jo? Ma goca që më pëlqen është si shpirt. Kundër. Përse? Pra si sepse deformon një diçka të natyrës. Në që ose jo ka një defekt? A është e arsysh. Po për trendin e ri të fryreve të buzëve, qëfar mendimi ka? Kundra. Përsa? Të pëlqim buzët trashë të i femë? Ja, nuk në originale. Jam kundër, femrat më sa më originale të jenë, aq më mirë mendoj unë. Po e zëm sa jo ka një defekt, ose nuk ka gjoks? Më asë është problem. Për gjithë se të pjesë estetikë më nuk më pëlqim personalisht. Po për trendin e ri të fryre së buzëve? Ja, asë janë kundër në dyre plastike. Po në qëfë se vjen një femër e bukur, por ka buzët e bëra. Ju do i thoni jo? Ma më pëlqen gocat cute, jetë bukur.